Ndonë se do jap votën kundër shkarkimit të presidentit, Kryeministri Rama vazhdon të mendoj se Ilir Meta duhet të shkarkohet. Nga foltorja e kuvendit, kreu i qeverisë, tha se tërheqja e mazhorancës është bërë si rezultat i raportit të Venecias, që thekson se shkeljet e presidentit nuk mjaftojnë për ta hequr nga posti kreu të shtetit. Kemi parë me shumë vëmendje konstatimet e komisionit, që nuk na rekomandon të shkarkojmë presidentin, ne kemi menduar që Ilir Meta duhet shkarkuar, ne mendojmë që Ilir Meta duhet shkarkuar, por ne jemi ndryshe. Për Kryeministrin Rama, uji i Venecias nuk e ka larë presidentin, pasi sipas tij ka bërë një sër shkeljesh, të cilat nuk ja kurseu as në këtë fjalim të radhës. Uji i Venecias nuk e ka nxjerrë të larë presidentin, që presidenti të ka të kaluar kompetenca. Presidenti ka ndërhyrë në mënyrë jo proporcionale në drejtën për të zgjedhur dhe për të zgjedhur, që presidenti ka cënuar parimin e sovranitetit popullit, që ka shkelur parashikimin ligjore për periudhën zgjedhore dhe periodicitetin e zgjedhjeve, që presidenti nuk ka respektuar parimin e imunitetit popullit, të janë faktet konstatuara në bazë të opinionit Venecias. Për të shmangur çdo përplasje institucionale me presidencën, mazhoranca duket se e ka gjetur zgjedhjen, një ligj organik që do sjellë jo pa kufizime për presidentin. Një ligj organik për institucionin e presidentit, ku të përfshihet dhe përcaktimi i mekanizmave zhbllokues në rast mosveprimi në ushtrimin e kompetencave, ku të përfshihen parashikime të qarta për mosbllokimin në të ardhmen të proceseve zgjedhore në vend, ku të evitohet krijimi i precedentëve skandalos që deformojnë demokracinë dhe ofendojnë popullin sovran, ku të bëhet një thjeshtim i dispozitave për emrimin e anëtarëve të gjykatës. Nuk munguan as akuza ndaj Ilir Metës për raportin me opozitën jashtë kuvendit. Sipas kryeministrit, presidenca është kthyer në një instrument që nxit konflikt politik. Ilir Meta e ka kthyer zyrën e presidentit në një selit operacioneve politike të njanshme dhe në një vatër të hedhjes në zjarr apo të ndezjes zjarreve duke përdorur kushtetutën si letër dhe mllëfin e tij ndaj kësaj shumice si benzinë. Me 78 vota pro, 17 kundër dhe 8 abstenim, Kuvendi i Shqipërisë ka miratuar raportin e hartuar nga Komisioni Hetimor që shpëton Ilir Metën nga shkarkimi nga posti i presidentit. Historia e një viti debat u mbyll sot me rekomandimin për të bërë një ligj organik për institucionet e kreut të shtetit. Raporti u miratua vetëm me votat e shumicës socialiste, pasi opozita parlamentare votoi kundër duke kërkuar shkarkimin e Ilir Metës.